Një në thej kem shkaj një thes mil për një frizur. Po, para lutës ma te për kanë punu me një vale. Tu kemi pas një pies, këtë popull tjetër. Ata kanë qenë një pies të madhe, unë të unë këtu më shderit. E që të arskejmë shumë pak e... A keni pas atë po probleme për me punu, a ju kanë jo, cënë të një problem jo? Jo, probleme jo, s'kene pas. Njëherë kom pas një problem, kom pas qitë këto plaka, s'kom punu një dhe ditë më doket, një në këtë primi shteri dhe ka shkluon ku kështë s'kom dasht me pranu, pëse është sërbi. Dhe me thënë ka pas dhe komunitetit sërbë po, që ka pas këtu një pjesë madhe, dhe të eshte me cekë, po ka pas një pjesë madhe dhe shumë pjesën e madhe të mishterive kom pas ata. E ajo më ka marrë policie, besa më ka re. Pse se ke përshënë sa shurnoni, në vend me pa në gjarje. Kom pas renovu dugojen, ju me pa edhe vet me vlerësu. Mas një kohë gjatë, mas anë e kom pas e kush ka qenë edhe mos e kom pranuat mishteri. Edhe vet ato mishterit që i kom pas të atynve, i kanë thonë shakim po pse. Po s'kam dasht ata me nadhë shumë me jetu me neve shumë. Fillim po, ama gropën këne të qelë. Punën që aje i bënte si i vetmi para 50 vitev, sot e bën shumë burra, pra janë stilisa të flokëve për gjinin femrore, pun kjo të cilën si pas ti ata për e bëjnë më mirë se gratë. Meshkujt jënë të regu më mirë se gratë, për do gjana, ka edhe si për kozmetik, edhe si për kozmetik, edhe si për frizurë, ka. Se gruja ka obligime dhe tjera, obligimin e përshpia. Këtu duesh me qeni lidhu, ndugoj prej mëngjesit, tejnë sa ke punë. Ska darsëm, ska kur farha e nge, ti mu da prej saj. Duesh pa tjetër, me kona ti. Jo vetëm që une ku mungu, kom pas rastin shoqën, te me kom lënë pa ndresh në flokë. Te mesa kemi pas me për cilë, ka ardhë me mdimu, ka nejtë sa ka nejtë une me mdimu, kom sa që të shko. Pse? Frizurën s'ka frizurë. Se këta milion zvanë. Sot dhe ditë shohë që akuzonë, edhe shumit se këta tjerë, qish e kilion gryën. Po ma mirë gryën të e me milion pa frisur se këta tjerë. Festat citet marë, si ndërimi i vitev, ishin koha kur Skënderi thot se ishte fluksi më i madh i punës, situatë jo e cila nuk është as pak e njëjtë sot. Për para ka qenë 8 marë, si për shemëll, hotelet të na kanë punu, frizurët gjdo kush i ka bërë, a që tash i ka një, edhe për darës, për kështot. As një gru nuk shonë pa frizurë në darës. Ka me shku të frizere, më ndreqë, masa ne me shku. Edhe ka pas raste, në ditë dy frizurë me bërë. Para ditë e një, në mramje për restoran tjetër frizurë me bërë. Jo, më kanë pa atë frizurë, në dhe tjetër me bërë. Ka dhe që si raste. A për vitin e rrje dhe jo ka qenë fluksi madhë. Pse u festoj ke për para, a që tash stijet, është fest, tash ka është. Së tash e ndërprej ato, shumë. Edhe kushtet nuk janë si për para. Normal që. Qmime se qmime nuk janë shumë të nalte, po rogat vogle janë. Edhe së munden mi përbadu. Sa për hajgare, një në thej kem shkaj një thes mil për një frizur. Qa që ka kushtu një frizur si një thes mil? Në salon e ti të vjetër, me punën që e bën me shumë dashuri, nën aromën e ngjyrës së flokëve, Skënder Spahiu thotë se do ta vazhdoj këtë punë derisa të ketë fuqi.